letre e apostullu Pavlit drejtuar Galatianëve. Kreu 3 O Galatian të marë, për para syve të të cilve Jisu Krishti u përshkrua të kju i kryqëzuar, kush ju ma gjepsi që të mos bindeni për të vërtetën? këtë vetëm dua të marr vesh për ju. Prej, prej veprash ligje morë të shpirtin apo prej dëgjimit të besimit, kaq të marr qenkeni, pasi nisët me shpirt, tani me mish mbaroni, më kot pësuat kaq shumë, në qoftë se është kështu edhe më kot. A i pra që u jep shpirtin dhe bënd që u ndër ju, prej veprash ligji bën këto apo prej dëgjimit të besimit? Sikur kur se Abrahami besoj për ndis dhe ju logaritat i për drejtësi, dijeni pra se ata që janë prej besimit këta janë bitë Abrahamit. Edhe shkrimi duke parashikuar se për ndije i nëzirë kombet të drejt prej besimit e para lajmëroj Abrahamit se të gjitha kombet do të bekohen në tyë. Prandaj, ata që janë prej besimit, bekohen bashkë me besimtarin Abraham. Sepse ata që janë prej veprash ligjit, janë në nënmalkim. Sepse është shkruar, i malkuar është cili do që së qëndronë të gjitha sa janë shkruar në librin e ligjit për t'i bërë ato. Dhe se askush nuk deli drejt me antë ligjit për para përëndis, është e qartë sepse i drejti do të rojë prej besimit, edhe ligji nuk është prej besimit, po njeriu që i bën ato do të rojë me anë të tyre. Krishti në shpërbleu nga malkimi ligjit, sepse u bë malkim për ne, sepse është shkruar. I malkuar është cili do që varet në dru, që të vi bekimi Abrahamit në kombet me antë Jisu Krishtit, që të marim premtimin e shpirtit me anë të besimit. Vëlezër, si njeri flas, po edhe një djatë njeriu, pas i vërtetohet, askush nuk e heth posht, ose nuk ishton gjasaj. Edhe premtimet ju than Abrahamit dhe farës të ti, nuk thot edhe farave si për shumë, po si për një, edhe farës sate, që është krishti, edhe këtë e them se dhjatën që që vërtetuar më për para prej përëndis në krishtin, ligji që u bë pas 430 vjetësh nuk e hethë poshtë që të prish premtimin. Sepse në qoftë se trashëgimi është prej ligji, nuk është më prej premtimi, po përëndia ja fali këta Abrahamit me antë të premtimit. Përse pra u dha ligji? A ju ushtua për shkak të shkeljeve të porosive, sepse sa të vinte fara, së cilës i që bërë premtimi, dhe ky ligjë urdhërua me antë e njëve me dorë ndërmjetësi. Edhe ndërmjetës nuk ka vetëm për një njeri, po përëndia është një. Ligjë pra qenë kundër premtimeve të përëndis, qoftë largë, sepse si kur të ishte edhe në ligjë që mund të japë jetë, atëherë drejtësia do të ishte me të vërtetë prej ligjit por shkrimi i mbylli të gjitha në në mëkat që të jepet premtimi për prej besimit në Isu Krishtin atyre që besojnë. Edhe për para se të vinte besimi, ruheshim në nëndligjë të mbyllur brenda në besimin që do të zbulohej. Prandaj ligji u bë ynë në Krishtin, që të dalim të drejt prej besimit. Por si erdhi besimi, nuk jemi më në nënmësues sepse të gjithë jemi të perëndis me anë të besimit që është në Jezu Krishtin. Sepse sa u pagëzuat në Krishtin, Krishtin veshët. Nuk ka më judeas as grek, nuk ka më shërbëtor as të lirë, nuk ka më mashkull e femër, sepse ju të gjithë jeni në Jezu Krishtin. Edhe nëse ju jeni të Krishtit, sigurisht jeni fare Abrahamit dhe si pas premtimit trashëgimtar. <try> në rubrikën Ledzimi shkrimi të shenjt në dojët Letre Apostol Pavlit drejtuar Galatian Kreu 3